Drama politike tashmë kishte nisur të premten pas dite në kuvendin e Kosovës. Ambasadori shteteve të bashkuarat të Amerikës Greg Delavi, i mbretrisë së bashkuar Rory O'Connell dhe ai Gjermanis Christian Held nuk ju ndashin bisedave në telefon. Ata kishin dërgjuar se 43 deputet krejt të partive në pozitë tashmë kishin nënshkruar kërkesë parlamentare që do të thirrte seancë për të ndryshuar ligjin për gjykatën speciale. Për Washingtonin zyrtar, kjo është ide e frikshme. Kosova do të zgjedhë izolimin në vend të bashkëpunimit dhe unë duhet të them se ne e urrejmë ta kthejmë orën prapa për Kosovën, nëse vjen puna deri këtu. I thras liderët e Kosovës që të mbyllin këtë çështje. Të gjithë duhet të mendojnë për shtetin dhe 2 milion kosovar në vend të interesave të tyre. Ndërkombëtarët e ndihmuan Kosovën dhe ndërtimin e saj mbi idenë që ky shtet të përballet me njerëzit që kanë kryer krime, pra individ. Ikja nga ky përkushtim do të ketë pasoja të mëdha për Kosovën dhe qytetarët e saj, si dhe për marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Njëjtë në raport me idenë për ndryshimin e ligjit për dhomat e specializuara dhe zyrën e prokurorit e specializuar që u votua me 3 gusht të 2015-ës, ishte edhe ambasadori britanik. Nëse kjo ndodh, kush në Bruxelles, në Londër, në Berlin, në përbote mund të besoj që Kosova për cilë sëndimin e ligjit me një proces që mund krejt në fund anullohet për asyjet paqarta mund të vënë ndryshim krejt që është bënë në Kosovë. Shpresoj që çdo deputet do të merë me seriozitet interesit e shtetit të Kosovës, që që kanë marë në atë kohë, edhe shpresoj që do të vazhdoj procesi. Ne kemi qenë gjithmonë miq sinqert të Kosovës, edhe shpresoj që ky bashkëpunimi mund të vazhdoj, por sot edhe sonte mund të jetë natë më e rrezikshme për Kosovën që nga lufta. Por pavarësisht këtyre reagimeve, kryesia kuvendit veç umbla dhe orën 19 tentimin e parë për të proceduar me kërkesë për ndryshim të specialës. Por gjërat nuk shkojnë si pas planit. Në mungesë të kuorumit u ndal kjo mbledhje dhe njëjta u thirr për orën 21. Kryetari kuvendit Kadri Veseli iku pa u deklaruar. E nga Lidhja Demokratike bënin thirrje për maturi. Kosova është vendi dhe shteti ynë që kemi ndërtuar bashkë për miston dhe zbashku do të ecim në rrugën e integrimeve euroatlantike. Ndërkohë, zyrat e grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike u bën qendra zhvillimeve. Aty erdhën ambasadorët Delavi e O'Connell, derisa më vonë atyri u bashkangjitën deputet e Lëvizjes Vetëvendosje bashkë me kryetarin e grupit parlamentar. Brenda po bisedoi që dy partit opozitare mos të marrin fare pjesë në mbledhjen e kryesisë të thirrur në orën 21. Kjo dhe ndodhi kur për herë të dytë në mungesë kuorumi dështoi mbledhja. Iniciativa për procedurat për shkuqizimin e ligjit për dhomat e specializuara duhet të kalojë dërgohet në rend fare në qeverinë e Republikës së Kosovës, për çka na duhet kemi kuorumin e kryesisë së kuvendit. Në njëjtën kohë 23 deputet, do të të bazë rëgullore së kuvendit dhe kushtetutës, 20 deputet kanë mundësin në gjdo moment të rasin se anësën e jashtë zakonshme. E shefat e grupeve parlamentare të PDK-s, Memri Krasniqi, Ahmeti Sufi i AK-s, kishin kritika për kolegët e tyre që bojkotonin. Nuk ka asë një gjithë që të mbahat, kështu që nuk bëse që duhet vazhdojë të mutja. Zote kryetarë, kjo është kjo serioze, kur 23 deputet, vejnë firmat e tyre për një seancë të jashtëzakonshme, obligim është i qetë i kryesisë, i nën kryetarëve të jenë prezent, qoftë nëse janë për, qoftë nëse janë kundër. Pas kësaj u marrë vesh se me iniciativën e ndryshimit të gjykatës speciale, kryesia më nuk do të merret, derisa dhe takimi në Lidhjen Demokratike përfundoi. Vetë i pari deputetve të partisë së Isa Mustafës u deklarua se ata janë të tronditur se çka pan si tentativë nga PDK, AK, Nisma e të tjerët. Ne nuk mund të lejojmë të rrezikojmë partneritetin ndërkombëtar. Kemi vizituar një nga një me gjithë partnerët kryesor, me ambasadorin e SBA-ve, me ambasadorin e Britanisë, me zyrtarë të zyrës së BE-s dhe me partnerë tjerë që cilat janë hapat e nevojshme. Në gjithë këtë pështjellim u morë vesh se kryeministri Ramush Haradinaj ishte në takim me presidentin Hashim Thaçi në zyrën e këtij të fundit. Por ekipet e medjave nuk mund të qëndrojnë aty pasi u larguan nga sigurimi. Dikur më vonë, gati në mesnatë, erdhi edhe deklarimi i Lëvizjes Vetëvendosje kjo pas mbledhjes së gjatë që e kishin në grupin e tyre parlamentar. Ne mendojmë që nuk zhbëhet gjykata speciale. Ne mendojmë që kjo ka qenë loj. Krejt kjo që e keni po, ka qenë loj e pushtetit për me na shti në tema të cilat nuk janë të vërteta.
Konjuksat gjithnjëherë gjatë adresimit, mojsa ata u ndikuan nga ambasadorët e huaj që të braktisin mbledhjen e kryesisë, përderisa tregoi se ishte vetvendosje, ajo e cila me 3 gusht të 2015-s ishte kategorikisht kundër themelimit të gjykatës speciale.